Investimet në Shqipëri shpesh herë bëhen të pjesëshme, duke përjashtuar nga përfitimet një pjesë të mirë të komunitetit, por edhe të klasës së biznesit. Pak muaj më parë në Durrës u riasfaltua segmenti Universitet Curila, por për fat të keq me kaq ky investim u mbyll. Madje asfalti përfundoi së shtruari, pikërisht aty ku mbaron e tatë pjetë e rrugës, duke mos i dhën mundësin jo vetëm 80 familjeve të curilave të jenë pjesë e këti përfitimi, por edhe shumë operatorve të biznesit të zonës e kalmit. Mungesa infrastrukturës e ka bërë kalmin këtë rivjerë shkëmbore të dursit endë të pasbuluar për turizmin, investimet e pjesë shme, shpesher edhe të nëzituara për efekt të fushatës elektorale, më shumë e dëmtojnë paran publike, pasi taksa pagues janë të gjithë, ndërsa përfitues vetëm një pjesë. I njëjti fenomen i investimeve të pjesëshme u dalua qartë edhe me inaugurimin e rrugës së Kodërviles, nga e cila një pjesë e mirë e segmenteve që kishin lidhje me banesat dhe bizneset u privua nga asfalti.